Përshëndetje nga kuzhina Niri. Sot kam menduar se më përgatit për drekë një pite me qepë. Përbërës që na nevojitën sfori për brumin janë 800 gram mil, 450 ml ujë të ngrohtë, pak vaj, një lukë të gjellës jo plot me kryp. Për mbushjen na nevojitën 500 deri në 600 gram qepë të grira, s'keni nevojë mi gri edhe shumë im, një lukë të mesme plot me biber të kuq, një lugë të qajt biber zi, një lugë të mesme ju plot me kryp, edhe 200 gram shlagzane për ndryshe hopla ose ajk, për lyrjen për mina, nevojiten, pra edhe të petave, 100 ml me vaj, edhe 100 gram gjall të shkrier. Bismillah, fillojna me përgaditjen e brumit. Në bakal, ku kemi qitë pra 450 ml ujtë ngroht, e shtojna një lugë të gjellës ju plot me kryp, pak vaj i përzina të gjithë të tërsit edhe e qesim ujnë pra tek mili. E përzina pra brumin me mikser ose me duar si të doni ju e përzina. Deri sot të përzina edhe brumin e morën në tigan ku edhe qesim vaj e lojna vojnë që të nëzene. Brumin e kemi përzi, tash e nalim mikserin, vaj është nxehur, i hedhim edhe qepë e grira. I ka vërdisin mirë e mirë me vajin. E marrim një rrim të pastër, ku edhe hedhim qepë që kemi ka vërdisin me vaj kërëp biber të zi edhe biber të kuq që tukët po edhe kërë që sa ma shpet. Eshtojna 200 grame vopla ose kajk, ose mollë të lupës. E përzim kërë që. E lojna pak me uftuf, edhe pse uftufët shpejt, sepse ja kemi qitë shlagzanu se hupla të uftuft. O që është gati me uftuf, i lojna onë është 3 kuleqt, dhe fillojna me i thullu. Me thullu se marë mjët. Tepsin e kemi li me gjallëp ose me vaj. E bona hopjen e pitave. Tek ne në Gjermani ku haftoft 5 dit rovaz për mashallah, veç Allah që ka dit me bokët ku të mirë, shi ftoft era për juve në Kosovë, për më të regojnë familja, ka morë verë, mashallah. E kemi hapur edhe petën, e lyna me gjalp, e spërkatim të në hand. Mëndej e marim edhe horqin. Qesim në 2 antë harqin me qepë që i kemi ka vërdis. Edhe i bojna shtjelin e petës. Dyond.
e marrim tepsin pra që kemi ly me gjalp ose lyni me vaj edhe bismillah I qesim petën që e kemi të zgjatër pra edhe kemi shtjeve në dy ondë në mes kështu pra me rallë deri në fund renditet çdo kuleq I kemi qitë edhe të gjithë kulesht pra në tepsi, tashti, bismillah, e bojna edhe prerjen. Purën e kemi lëshu me vëndze në temperaturë 220 gradë. E prejna, e lujna për mi me gjallëpën edhe me vajnë që e kemi qitë edhe me njëherë e fusim pra tepsin në furën e nëzirë temperaturë 220 gradë. E fusim edhe piten pra në furën e nëzirë në 220 gradë që të pjeket. Piten e kemi hjek prej furës, e kemi pjek në temperatur 220 gradë për 25 minuta. E rreshkët bashk që shduhet me qenë. Kush ka qef me e hongër të nëzeta, si korone, janis, bismillah. Kush ka qef me e hongër ma të ftofta, veç e lagni pak me uj të ftoft, e mbulojnë në një salvet edhe në beft mirë neve e juve, po ashtu nëse e provoni del shumë e shishme që ja vlenë pra ta provoni për një drejk të shpejt. Faleminderit për përkrojnë që ma bëni komentet e bukura e diri në recetet në radhës nga kuzhina njëri të thamë miru po fshim.